Që nga hyrja në fuqi e ligjit antimafia, krimi organizuar në vend ka humbur pasuri me vlerën e 4.4 miliard lekëve. Por ministrja Anil Adena i sugjeron ndërhyrjen në legjislacion pasi nga totali pasurive të sekuestruara, në përfundim vetëm 40% e tyre konfiskohen dhe i kalojnë shtetit. Pranë agjencisë administrojnë rreth 227 pasuri, nga të cilat 167 pasuri sekuestruara me vlerë të paafërt 2.5 miliard lekë. 57 pasuri të konfiskuara me vlerë të paafërt 470 milion lekë dhe 3 pasuri të revokuara por të pakthyera. Për periudhën 2011 deri në fund të 9 mejore 2019, agjencia ka pasur në administrim 594 pasuri të sekuestruara me një vlerë rreth 4.4 miliard lek dhe 326 pasuri të konfiskuara me vlerë 2.8 miliard lek. Gjatë konferencës mbi asetet e krimit, Ministri i Drejtësisë tregoi edhe anën tjetër të medaljes. Kështu në jo pak raste, kjo agjenci është përballur me situata ku pasurit të konfiskuara nuk arrihet të tjetërsohen apo shiten, fenomen i shkaktuar dhe për shkak të impaktit shoqëror që kanë personat të cilët u është konfiskuar kjo pasuri. Gjithashtu, një fenomen shqetësues është edhe fakti i dhënies me qira apo dhe me shitjen e pasurive që pas konfiskimit kalojnë në favor të shtetit dhe më pas përçëdohen me tjetërsimin në drejtim të personave për të cilët mund të ekzistojë rreziku se mund të jenë persona të lidhur me shtetasit të cilëve u është sekuestruar apo konfiskuar pasuria. Prokurori antimafias italiane Federico Cafiero de Raho përsëriti për të disatën herë bashkëpunimin e krimit shqiptar me Ndrangheten, e cila fiton 30 miliard euro në vit nga trafiku i kokainës. Le infiltracioni nell'economia legale. Aktiviteti tyre ekonomik nuk shtrihet më mes familjarëve apo personave të bashkëlidhur, por përmes mënyrave të tjera që janë profesionistët, si për shembull, avokatët, biznesmenët. Nuk dua të kriminalizoj asnjë kategori. Te kundërvimi i infiltrimit të krimit të organizuar në institucione, infiltrimi të krimit të organizuar në ekonomi legale, infiltrimit përmes ndërmjetësve që ngjajnë si të rregullt, por nuk janë të tillë, pasi përfaqësojnë mafiozët me xhaketë dhe kollare. Sot lufta ndaj krimit të organizuar është akoma më e vështirë dhe të tillë e bën kamuflimi. Kriminalitet e nivelit të lartë janë njerëz shumë të vendosur që duan të bëjnë gjithçka vetëm të vazhdojnë të kryejnë bizneset e tyre, qoftë edhe nga burgjet në mënyrë që të përdorin të gjitha mënyrat e mundshme për të komunikuar me miqtë e tyre apo me kriminalë sa ata. Ti urdhrojnë për të bërë gjëra nga më të ndryshme dhe që nuk janë në burg me ta. Italia dhe Shqipëria kanë treguar se është e mundur të godasin dhe shkatrojnë grupet kriminale dhe ato të konsideruara të paprekshme. Por për ndërkombëtarët, parimi ndiqparat duhet të zbatohet jo vetëm ndaj kriminalëve, por dhe ndaj të korruptuarve të cilëve duhet të sekuestrohen asetet pasurore. Me shumë gjasë, ky ishte qëllimi i pyetjes së Francesco Mandoi, drejtuar zyrtarëve të agjencive lizbatuese pjesëmarrës në këtë konferencë. A keni sekuestruar pasuritë të korruptuarve në Shqipëri, pyeti Francesco Mandoi, dhe përgjigja ishte, po, kemi sekuestruar vetëm asetet e një të korruptuari i gjyqtar në gjykatën e apelit. Në fakt, kjo statistike e vetëm një zyrtari të korruptuar të cilit janë në pikpyetje asetet pasurore, flet vetë se çfarë duhet bërë ende për sa i takon hetimit dhe bllokimit të pasurive të çdo të korruptuari në vend. Për Top Channel, Anila Hoxha.